Dy kur të bohën, dy nuk barazitin, nuk është shtëpi të madhe si 40 shtëpia s'bën. 2 koleta një shtëpi nuk shkojnë marrë. Në 700-800 kila në vetë nuk jesin. S'kom ditë çka bleta. Ani çushja ke nis pra? Lufta 0-0 edhe u ditërova mu marrë me blet edhe mes mu mbarë për kërkuj mes me as gadorën kërkuj. Pa pas gudzim punë nuk ki. Duhet me kone gudzimshme mes me u friksu punës. E i ka në gjak, se pa desht këtë blet nuk... Kjo nuk tetë, prodhim as nuk rrinë këtu heqë. Shkon tjetër kundë. Përshëndetje miq të gazetës Dëmos. Sot rastisht nuk jam vesh që shtonë është pak a shumë për edinit që kom ardhë të një vend që ka koshiret bletve. Po zakonisht jemi mësu me i po që burat kujdesen për blet, e sot e kena një sen pak më ndryshe. Sot kana me bisedu me 65 vjeçaren Gjyle Hysenin nga Molliqi, e që kam e nga tregu ma shumë për kujdesin e saj të koshireve të bletve. Përshëndetje Gjyle. Përshëndetje, mirë se erdhe. Njërësimet pa tu. Faleminderit shumë edhe prej teje. Fillimisht a mundesh me u prezentu për publikon? Unë i quhem Gjyle Hyseni, fshatit Molliq. Jam grua dëshmorit, në unë e 2 djemve, që 26 vjetë mirëna me blet, një shoqat këtë aja mi ka afru 4 koshere, falas, si kry familjare, edhe pava si pas ka leverdi me blet, edhe për momentin i kom 160 e dishka koshere, vëllaj në mujt i bëj 300. Qysh ka nis dashnia jote për blet? Dashnia jeme ka nis për blet, se më 4 copa mi dhanë, senën e parë nuk bon qatë, dytën ja nisa me marrë ka pak mjetë, me shqit ka i kil, e pava si pas ka fitim për mjelte për bleta, edhe u dytrova me hi me bo bleta dhe me majtë familjen, me shkollu t'jemt, me hi në gjak. Sa është e vështirë me u marrë me blet, tu e di që ti e gru edhe e ki pas nashta problem. Kur ta dush punën, sa është e vështirë kur gjohë. Më ka orë që të një tuta. Kur të punojsh me vullnet, nuk o e vështirë kur gjohë. Po. Unë e kam vullnet me punu me bletët, pa marrë parasysh blet, kam lok, kopsht, marak me punu edhe nuk i trem në punë s'kur. Që tash, dek të nejnë në ndorë që t'ja qesim buk të fundit, na kem punë me blet. E që tash... Që tash ti për momentin jemi t'ja qitë kulaqat, e treti kom, e treta herë. Qysh është kjo kulaqat se unë nuk i kuptoj këtu Këto kulaqat janë, kanë vitamina, kanë asi bletve, nëse është në një si s'ka mjelt mjaftushme, mes me dështu. Qysh kanë nevoj këto, jo kur këmë në ku, po kur kanë këto nevoj duhet mi këqyrë. Shë ndërë si jënë ka bohen pak si lom, edhe qeli, a i ka dek koma, a hi me sulmu dishka, a dishka ka kjo se jo ka truzohet. Edhe veshna hi e këqyri, shka ka rataj. Kom në shtëri në tana unë, për mjelt, për qumsht, për propolis, për polen, për dherë bletës, për kretë produktet e bletarisë. Kur s'kom ditë shka bleta. Ani qyshja ke nis pra? Lufta 0-0 edhe u ditërova mu marrë me blet edhe mes mu mbarë për i kërkuj, mes me as gadorën kërkuj. Edhe këto jonë bekune, këto jonë do këtë gatë sabahin me mu qumi po. Ka shpenzime, po ka dhe fitime. Fitimet jonë si mas kohë. Kuro koha mirë, jep, bëm. Kuro natyra tëp, tash për shemë vjetë s'ka pas bagrek. Se vjetë ndesh zotin 2026, unë i këqyri vetë një bletar është i gjakos, kur ko me hek mjerë, kur përzihet ka pak këto lomshi, a i vjenem një manë, pesi, kom blet, e kom, mësë më pakone i s'kisha mujt një manë, që ka shumë. Nuk ka këto kilogram, tu ka që shokoha. Ka, mjelt, pa mjelt nuk kemi kur, që kjo është kryesorja. Në 700-800 kila në vetë nuk jesim. Ta e bëjmë e dashnise, për sakrifis nuk i kisha bu, po i kom gjak, jonë bekune, si e me dorë thatë kur. Buk për blet, ka vitamina këtu, ka ilashne për blet mes mu smuhe, nëse s'ka mjelt në një, mes me dek për uje. E me të vetë diçka? Fale. Me po me dollë mbretresha prej Deshta në oma. Hitë s'mu në shkurgjo me botë për me... Ja,
Kur tash në maj, këto lëshojnë, kur del në Bretnesha, ku të kapet në për të peme asi, Po. shkon e merë shtohet edhe i koshere. Buhet edhe i koshere e re. Ajo atë, kur gjoheq? Ajo që met atë? Ajo, si met aty, e let tjetër në zavencë. Dy kur të bohën, dy nuk barazitin, së kërë shpit madhe si 20 shpija zbën. Dy kuleta një shpi nuk shkojnë marrin. Kur bohën shumë lyp modaj e pregadit në promje, shka do me marrë me deti, në atje bën një farë ushtime, Po. edhe i merë qatë pjesë shkaj në vëritit asaj, edhe dele marrën një shpi të re. Unë i kom kry për veti një 3 javë trajnim, mas trajnimit e kom marrë me zemër këtë punën e mbledhve, këtë grave 3 ashti kur të shi ju shkepin mbledh të qatat, unë i shkoj e maj trajnim. To e në bekune, pe këtyne nuk zbën mu tut, to i lumjaj se si meret me to, e i ka në gjak, se pa desht këtë vlet nuk tet, prodhimas nuk rrinë këtu heq, shkon tjetër kumë, po mirë, nuk o keq, unë jem e knashnë me blet, me punën e bletve. Pa pas gudzim, punë nuk ki, duhet me kone gudzimshme, nësë me u friksu punës. Kur kish gudzim, ta na i krynë. Zonja Gjyli, ti në fillim edhe e cike që e ki burrin dëshmor. Qysh kanë qenë ato fillimet e para mas humbjes ti, ose sa e ki pas fshirë me u kujdes për fëmi? 91 u konë puna i Gjakov Metalik, e kalëshu punën, 8 vjetë u konë për qëtu shpi, ajo u konë aktivist, me një Adem Zeqirin e Brovinës, me Smajl Ahmetin e Mëlliqit, edhe ka punu Livizje, krejt me armatim, me shka është asishe ajtë 8 vjetë ka punu për qëtë Kosovë. 99 me maj, 98 maj, na qunë shkijet këtu, edhe mi ndalë një vetë këmë najtë një për i blake ka ku mujtë, ajo konë të në herë një vizje në Smelica Nglëgjane, me armatime me shoke, me asishe. Një ditë pa kera në ato, edhe shkova, u takova me to, e tash unë nuk, rata në ato nuk kam shka me të bo, unë i kom punë të mija, meri që ta 2 fëmi, ka ta e bëzoti shkos, ki në jem për meje. E lipshin e për radje, në për kësishe, u që ke me emene. Se i patë në zonë njonin Brovinës, e lipshin edhe shokët e tjerë me meje. E që shë ke përjetu ti qatë moment kër e ke ditë që dush mu bo tash edhe nonë edhe babë për A qatë fëmijët? momenti ma i fështirë jetës teme është kër e kom marrë lajmin në Shqipni si u mytë Smajli. Djali madhe u konë 11 ka i bon, i vogli për 6 vjetë ka shkon me 2 fëmijë, në Shqipni katastrofë. Qëka të ka dhonë është ta kurajo për me vazhdu për para? Për me vazhdu për para më kanë dhonë fëmija, djemtë. Kër shisha 2 fëmijë, si diploma, dhe isha ajo shku për Kosovë edhe shiqër si latra shëgjim të armasë. Qysh jau spjegon është ta fëmive, qysh jau ke spjegu nështë ta krejtat sakrificin e babajt tyre që e ka bo për vend? Po, vallaj, një fillim i marim edhe hala dhe sot. Shka ka punuar për këtë Kosovë, inshallah su gjaki tyne. Me shumë tjerë. është dëshmor, unë jem grojë dëshmorit, jem burra me ta, o shku për Kosovë, për liri. Fjallë të fundit që më da mas nëmë të pejtim, ka thonë amanet rujë që ta 2 fëmijë, merë i qebe me veti se të qëtë pullë në për male në për asishe, për ty se për mu sa kur njoni. Se baba jam ideal du të me dhonë për Kosovë, si tonë baba tjere, si tana njona tjera. Edhe tash e ka dishka e kam thu, dhe jem ka të thëmë që ka me konë. Edhe ka për qafë 2 djemë, t'jem për shëndet me ta, kur mos konë. Dalë me 1 prill Shqipni, ajo mytë me 14 prill shkon mytë, unë e kom mytë dikun mas 5-6 javë më kanë kalëzur Shqipni. Sa u kone vështirë masane me ditë që kime u këthy në Kosovë për Shqipëris? U këthy në Kosovë për Shqipënis, katastrofë, pa shpi, pa gjellë tapën. Që shë ke dalë? Kusht ka ndihmu masane? Vetvetja, Zoti, forca. Si jam dërzu kur. A ka pas në moment që ke thonë nuk muj madhe për du me u dërzu? Ka i herë ka pas, përse më ka zgatë shumë.
Ma fort e kom pas mendin qysh me punu, qysh mi rrit fëmin edhe qysh me arrit mësë më varë për kukuj. A ka ra që ky profesion edhe që t'ka shptu në është ashtu për me Ra rrit që ky fëmijët? profesion e ra puna edhe unë jam sot ku jam. Me mujt mi shtu edhe një 20 vjet, e me punu hala ma shumë, e me arrit pa pun nuk ka. Me të najs ka ku që. A të ndihmon dikush tjetër ose a ki përkrahjet mjaftueshme prej Nimon të ashti familjave? nusen, se e kom artu djalin, nimon rema, nimon me nxerr mjel të kështu do pun shka janë. E kështu mrena me kontrolu jo. Djali ma dhe alergjik i vogli dal jashtë. Nipi vjenim, nimon me shpure ma e me nxit dylle, nimon të depo me po nuk. Mos se ki dert kështu atë thumbën na i bleta diçka. Më vëllë, për s'ka, se më pengon ku që. Thonë që është shnet edhe me thumbu. Shnet zahra dhe qadhja dhe thumë që i ty në po më fërcan. Cilë është mesazhi i fundit për krejt ato nona që nështë kanë met herët të reja pa burra edhe qëshja kanë dalë masanina, cilë është mesazhi Ato vetë? krejt që të nona shkajnë me treja pa burra jënë heroina. Kanë rritë thmin, si e më dërzu, kem punu, edhe me punu, mes më dërzu, edhe me arrit shka. Pa Faleminderit. pun nuk ka kur gjo. Jo bëj apel trive, trejave dhe pak të mosh teme, mos rrini. Punoni, puna ju knas, nuk ju mytë. Një tegull mjalt është 25 euro, kështu i ka të lulau, për polisi është 10, zeri bletë sot 30, shishja me kësishe i qenë 10 qësishe i qenë kushtë. Gështenja e ke marë, atër është lula e mrama. E kështu ajo bë gremi si vjetë nuk në ka thonë. Dalë dishka keqë, këthema e të pagujt 3 fish. Që 26 vjetë, mirë në mi që të blitë. Tu të është më të punu, i ku montu, i blej pas montume, që i montoj remat, këta është si jëm kakullaj. I blej remat, i punoj, i shpoj, jam lidhi telin, jam në dyllin tek bohen për. I punoj vetë sa rrivi, i punoj qëto.